Mi përma shikues të 21 grad, jeni me mua Blerunën edhe Sunte. Urejt keni pas ditë të mira, mbrëmje të këndshme deri në këto minuta, e ne do të munduemi të abëjmë edhe më të mirë këtë mbrëmje, më të bukur, më relaksuese, deri në orën 23 sa do të jemi bashkë me emisionin 21 grad. Dhe ne kemi përfunduar javën të premtës së bashku, po e nisim një javë të re, me shpresën që kjo situata të cila po na mundon të gjithve të na sjellë lajme më të mira në ditët në vijim, që kemi më pak numra të infektuarve dhe sigurisht shfrytëzoj rastin të shpreh ngushëllimet e mia në emër të kompanisë së sinjë për të gjithë familjarët e viktimave nga situata e pandemisë. Dhe sigurisht në këto fjalët e para nuk është asesi e lehtë që të nisësh një emision natyrës relaksuese dhe t'i përshtatemi realitetit në cilin jemi, por gjithsesi natyra e emisionit tonë është e thash relaksuese, andaj do të mundohemi që edhe me bisedë më të lirë, edhe me muzikë e po ashtu materiale ku a bëjmë këtë mbrëmje më të mirë. Ju vazhdoni me i respektu të gjitha ato masat që po kërkohen prej institucioneve për kohëse, mbajeni maskën, dezinfektoni duart, ruajeni distancën, ashtu siç po bëjmë ne në terasën verore të 21 gradë. Ne sonte do të kemi hëna, ju e dini që i kushtohet pjesa e dytë bashkëdetarëve, të cilët fatkeqësisht këtë verë i kemi shumë pak të pranishëm në vendin e tyre, në tokën e tyre, pranë familjarëve të tyre, mirë po ja që po e bëjnë këtë sigurisht për shëndetin e tyre dhe të tjerëve. Andaj edhe kjo rubrik Mirë se vini bashkëdetar që të ka tashmë vite që realizohet prej visarit, nuk ka qenë asnjëherë më e vështirë se këtë vit, marë parasysh numrin e pakt të fluturimeve që vinë drejt aeroportit të ndërkombëtar Adem Jashari dhe sigurisht kjo na pamundson që të sjellim edhe shumë biseda ashtu siç kemi bërë gjithmonë me juve diasporën tonë të dashur. Lumtë që ju kemi, ndërsa do të ka rasti të bukur që pikërisht të hënën që kemi për bashkëdetarët do të këndojmë edhe këngë për ju, sepse e dim që ju kemi shikues të rregull dhe televizioni 21 sigurisht që mundohet të bëj pjesë të çdo programi tonë. Por të mos harojmë edhe të gjithë shqiptarët të tjerë kudo që janë e që na ndjekin, e sidomos 21 gradë ku ne marrim vazhdimisht shumë shkrime, shumë mesazhe prej jush nëpër faqet tona sociale, siç është Facebooku apo Instagrami me emrin e emisionit 21 grad official, ku tashmë veç po bëhen gati fotografit nga Edi Reshita fotografi unë për t'i publikuar në faqen zyrtare të emisionit. E kush e ka fatin me hyso ma shpejt Instagrami i po fotografit e kupton edhe misafirt, po ja që janë në proces e sipër do i zbuloj unë misafirt. Kam misafirt, sonte një dyshe shumë simpatike, që personalisht i kam taku edhe më herët se sa në mbrëmjen e sotme. I kam dëgju edhe këngët e tyre, ka një zë shumë të ëmbël që të dytë, dhe do të mësoj më shumë për ta, shumica prej jush veç i njihni, sepse e kam fitu për një kohë shumë të shkurt simpatinë e juj, edhe me pamjen e tyre, po normalisht që edhe me talentin e vokalin që kanë. I kemi pa në së fundmi, i kemi pa shumë shpesh bashkë në për videoklipe, andaj nuk ishim se me indo, asë në intervjiz, normalisht që i kemi së bashku, e do të kuptojmë shumë për ta. Ju them mirë se keni ardhë Rita Azirit dhe Fidan Gashit. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jani këtu sonte. Keni bo rrugë në fakt, me qenë se keni ardhë Rita prej Gjakovës, Fidani prej Suarekës, mandej djallin muzikantin e keni marrë prej Gjilanit, faleminderit edhe ti që je sonte këtu. Ishte lodhshme rruga? Po, është lodhshme, po masi keni ardhë këtu ja ka vlejtë, që të s'ka problema së pak. Kush ishte shoferin këtë rast? Shoferi jem konun. Fidani gjithmonë e ka këtë dhe tyra. Tashtë s'po të në pak me shprej talentin Rita dhe në vëzitje, se normal vëzit shumë mirë, po kësaj radhe vëzita unë se patëm pak ma gjatë, po gjithësësi është privilegjë edhe knatësi me marë pjesë me një emision si qenë jo. Faleminderit shumë, e mirë ke bo që e ke kursy Ritën prej rrugës e gjatë, me qenë se une jo rastësisht e bëra prezentimin Ritën të parën, jo pëse unë tashti një koqire jo më vetë femën, edhe pak jo më feministe ma shumë se që duhet, mirë po gjinia e bukur, besoj Fidan e din që duhet me pas respektin gjithmonë më përpara.
gjithmonë. Ju thash shikuesve që jeni dyshe kështu shumë simpatike, qoftë si dukeni, por edhe me zonat e juaj të ëmbël që tashmë thash shumica prej njerëzve veç ju kanë dëgjuar, ju kanë pa, edhe po pëlqeheni mjaft shumë. Ndonse për kohë të shkurt keni arrit me i marë zemrat e njerëzve. Po, për më mësu ma tepër për ju, edhe unë, edhe shikuesit, edhe gjithë stafi unë, do doni me njës bisedën me këtë njërën e prezentimit të talentit të juj për muzikën, apo dëshiren me umarë me muzikën. Fidani ka njës më herët në mund nga bëjkës, që pja japim Fidani tash të parit me njës ta. Po, mas i po vëzit. Po. Normal me muzikë, si shdoj ri, që ka knatësin, edhe vullnetin me punu, atë fatë e këm posë adhone. Normal të morë për asysh faktin që këm posë në bështetin e familjes, njerëzve të tafërm, familjarve. Këm fillu qysh jeri, qysh herët, qysh fëmi kër jem kohën. E kësë fillu... të shëgume Fidan muziken apo? Familjarisht jo, po prindi momit normal ka kënu. Okay. Ka kënu prindi momit, tash po besoj që e këm marë adhone pak prej ardhen, prej qasaj. Kom fillu qysh i vogël me kënu, po e kom pas ndërimin e zonit, po e kom pauzu total, nuk kom kënu në ashtamuj me thonë 7 vjetë, edhe e kom njëni munges shumë të madhe shpirtnisht. Periudja e pjekjes e zonit, pjekjes e karakterit. E kom njëni munges shumë të madhe shpirtnisht, se kom menu që zdimo me kënu. Po fatë në sështë ashtë i zoti, e pash vetën që po mujkna me bo hala muzika, dhe kom fillu normal tashe 3 vjetë, në moshën 20 vjeqare kom fillu prap me punu. I ka ato vështirësit e veta, po normal, do të mos më udurzu kur, mos më nalas njëherë, fatëmirësisht e kom gjatë rukëtimit e me kom njohë të rritën, për cilin jam jashtëzakonisht shumë i knaqëm, edhe po kemi sukses bashkë, kja ka rëndësi. E si u njohët me qenë se kërë rukëtimi u përmendë? Rritën nuk e kom njohët për mes rjetëve sociale, asë njëherë në ka ra me u taku në studio bashkë, Do me thoje mi njoftë, jo si kolegë, po si dy njerës që njëhen me një studio që i bashkën muzika. Muzika, mas shumë të nga bashku fillet. Mas ne e pom që ka diçka që javlin me punu bashkë dhe... Edhe ja ku jemi, i keni... Nga shkon zoni jashtë zakoni shumë bashkë. Në fillim ka kënu populore, kretu një më konkret gjandër tjetër, këm ka ngrejt ka vetja vetë, kër e kena dëgju zonin bashkë, për në atë një tonë, këm tonë, duhet me gjithë një mes modernës, edhe populores me prut dishkaresi në trek, ma se veç mungon modernja populore. Ta është përmëndohëm drejtë që asaj më shku. U tha dikush që juve po ju shkon zoni edhe për këndime, më thënë duete bashkë, apo ishit vetë ju? Vetë. Neve po nga shkon edhe duhet me punu zbashko. Kena vendos për shdo gjo, për shdo hap, dhe tasha kena bu, vetë kena vendos. Nga ka pëllqy dëve dhe kena vazhdova. Për dalim prej Fidanit, Rita ke më rishta ze pjesën e këndimit, fillimisht me disa koverat publikum të këngëtarve të skenës tonë shqiptare, e po ashtu i ke tërhek, po mduket njerëzit fillimisht edhe me pamjen që ka rëndësi, por pastaj edhe me vokalin, që shta që i keni zotë ambet. Në fakt nuk është rastësisht unë që ja kom fillu muzikës, unë kom këtu shumë kërëm kone vogël, kom këngë shumë e vogël, kom këtu në Polifest që në kone ato programet për fëmi, e kom të kërë në shkollën muzikës, kom pauzu edhe një kohë, dhe i sa kom kryu shkollën, kom dash me kryu dhe fakultetin, me pas një profesion dytë, po andra, asë njerë nuk shuët, edhe tash, e kom një Fidani shëqërë edhe në pëtëm, edhe tash po këndojmë bashkë. Të dytë në periuda gogjatë rëndësishme të tjetës ju e keni taku. Fiks në kohën e duhur, edhe plus në vendin e duhur, me qenë se studio dhe muzika, një dashni e juja e për bashkë, edhe keni vazhdu me ndjekë bashkë këtë rukëtim. Fidan, para 2 viteve, apo 3, ka këngë të cilat i ke publiku, disa vetë, disa ke pasë edhe bashkëpunim. Qysh kanë qenë këto fillimet e para? Ke pasë këngë sigur beqare, me se ju tha shikuesve që edhe rastësisht u përshtat që e hana me qenë edhe rubrika për bashkat dhe tartë. Me të kalëzu drejten, se ka dha ma herët, gjithçka është e vështirë në fillim. Gjithçka është e vështirë në fillim, të i marë parasysh sfidat e jetës, profesionit, të ardhmes, qysh po bëhet nesër, qysh po bëhet mas nesër, nesër ke bëhet diçka, ke prit qysh po ka rezultat. Jo gjithmonë është
e suksesshme çka do që na plus edhe mosha besoj ka rëndësi përvoja. Kështu që na dukem shumë të ri edhe prej moshës që i kem tash dukem edhe më të ri se sa që jem. Fakt. Edhe po është vërtet kom lansu kong projekte, covera kanë hec mirë me atë sikushmërinë edhe me atë kapacitetin që na kemi si shqiptar ka hec mirë. Po gjithsesi ky vit 2020 ka qenë më i suksesshëm se çdo vit tjetër. Po besoj që është realiteti që bashkëpunimi jon i ka pëlqyer njerëzve e sa do pak ka pas sukses, tash është mirë. Okej. Okay. Un po deshte me thon diçka. Po doj më shumë bashkë me dikon se sa vetë. A Fidan, kjo puçika e bukur. Kështu që po e din tash, as mos tento me ku mua vetëm. Asnjëherë. Jo paritën, edhe me të paunë të knu dikon paritën, ku me thon ku është Rita. Nuk ka me këndu. Po që sot në 21 grad, un kom pas dëshirë edhe me këndu ju bashkë, edhe me këndu se cilin nga një kongë vetë, që shikueset për pos bisedës edhe asaj që ka ne po ju tregojmë, me ju dëgju edhe live, me qenë se ka shumë prej këngëtarëve cilët nuk e preferuajnë ndonjëherë edhe këndimin live, shkojnë veç me publikimet kongëve, videoklipeve, unë e kom qitë në 21 grad me pa sa ma shumë live, si që Fidane, a luim Ritër me na këndu një kongë? Pa tjetër. A pritën Rita? Jo, asë njëherë. Që Fidani që shumë pak se i kena edhe këto shkollat? Pa ndirët. Po besoj veç jeni koordinu ma herët se qka dëni me na këndu, mikrofonin këtu. Na po të dëgjojmë. Më thërë se jam dhe
po të kishte pas më shumë publik, të kishim duar truki të halom atë për. Mjafton. Rita, të faleminderit shumë. Faleminderit. Një këngë shumë e bukur, edhe interpretume shumë mirë për teje. Pak emocione, po. Emocione të bukra. Të bukra, po që dite po më duket mirë me i menagju, se unë nuk vrejta asë një gjo. Nuk po ta dhe me ta bojë qefin, ke shumë bukur, po gjithësi jeni për hirtë por në 21 gradë, edhe në fakt për hirtë por në një emision live, televiziv, kështu që si me ju pas mu, po më duket si me ju pas për hirtë dhejtë një saferë. Edhe tjetën shumë atlet intervjistën, falendorën të timës shumë të. Mundojme, po më vjenë mirë. Për ndryshe, keni edhe Pepsin si mik të emisionit nëse vish ju vynë me u fresku. E, ta shumë du me full pak për një kongë që është komentu gëgja shumë për jush, është për mashup që keni bu. Ka, sa muaj u bënd? Dy muaj, po. Dy muaj prej publikimit asaj. Një mix me kongë turqesht. Po. Pse kjo turqishtja, vetëm me pëlqeni, apo po doni me në lajmëru diçka për të ardhmen? Mu më pëlqen shumë turqishtja, kom gu vetëm anglisht, po turqishtja s'ka mu ngu asë njëherë, po këndër në marë shqip që kom gu, po turqishtja kom do ashtu një, kom konfidojnë të ta bojnë për qift temin edhe vetëm për e qesim, adi? Po nuk e kina aprit bashkë që ka me pas kështu sukses edhe që ka mu pëlqy, shqyqërë. Fidani s'ta prishit e kjo pjesë. E mirë është që din me kënu shumë bukur, edhe mirë se gjithë kur që mu mdojë këtë personalisht, edhe nuk kina pas problem për asë një moment. Shumë mirë, po me gjuhën, e dini? Alla, me të thonë drejtën. Apo e kishe të losh, Fidani me? Problem ma shumë dje kom pas, se kjo e cekit që nashtë taknoj mirë, po gjuhën, jam out, shumë out. Kjo e kupton gjuhën shumë mirë, e kupton gjuhën shumë mirë, e thekson shumë mirë. Unë e jo. Shkoj në Istanbul e kuptoj, e vrej në fakt që po e kuptoj turqisht nuk dhe thëmë ku jem të edit, unë këtë fjallë. Edhe, kona i ide prej ka e den, apo... Jo, vetëm ndoshta që kom dhe gju turqisht, edhe gjithmon me translate anglisht, edhe e kumë sushtë. Edhe pak seriale, këna këshy. Jo, së është më qyri seriale, nuk e di sa, më nuk është që i preferë. Shka që ka e vlinë me cek, është normal, turqisht ka lind idea veç prej rritës më këmë turqisht, se une asë kom gu, normal që kom gu, po me di turqisht nuk di. E diçka që ka e vlenë me cekë është në kanë tirë edhe në Turqi, për muzikë, me punu me muzikë atje. Pra, do thashuna, po për paralajmëroni ju diçka. Që kjo kënë arsua ma furtë, pëse na e kënë alëshu këtë mashup turqisht, në gjithë se është edhe një kongë shqip, se është të miskoja. Po bre, to i kongë vira. është edhe një kongë shqip aty, e kom bo, bashkë me Ritën veç për shkak se mi kalëzu shqiptarve, njerëzve të gjaku tonë që shqip, lo. Edhe në Australi me shku shqip kena me kënu, nuk e lëquajmë shqipën. Edhe në kanë thirë dhe atje, po tashtë kam jetë një përgjigje jona, mi definu disa gjona, me këshyrë njëherë për venin tonë me bo muzikë, shnosh kur ti vjenë rani me shkuë. Ishte ndo një produksion turkë që ju ftoj, qëfar ofertë a kishit, do ishin mi ju marë komplet atje në Turqi, se na sylëshojmë letë. Oferta kryesore e ty në kemë në amarë në Turqi, me bo marë veshje që na me kënu turqisht. Edhe jo sa do pak, po komplet me harru Shqipën. Po normal nuk vjen shprejhje kjo. Ma para zbojmë muzikë kur se sa s'knojmë Shqip. Ajo është e sigurt. Si prej me edhe prej Rite. Se normal kur t'foli, foli në mërët edhe të Rite. Se dhe kje foli në mërët em. Po kena rrit me një pik që me bo muzikë turqisht, po mës me harru as njëherë. Dhe me thonë thelbi kryesor që edhe që se bojmë kongë turqe, turqisht, turkisht, sërë s'pëti që shumë e qysh do, hisë ka problem. Me kënu, ose unë së rita diçka shqip pa tjetër. Normal, okë. Mësë marru gjuën shqip asë njerë, nuk vjen shprej. Kjo e bukur, ju me vazhdu karjerën e juj me kongë të shqip, po pse ju... Po, është vetëm njësë në qofë se vetëm bohët atje, po normal këtu më konë baza kresore jona. Normalisht, po qka vjen tjetër plus është e mirë së ardhën? Mirë së ardhën. Sa dësë zgjeruhe tregu ku juve juftojnë edhe ju kërkojnë atëre kjo i bjen që keni pas fatë. Që shqiptarët kanë talent. Kanë talent për shumë qka dhe definitivisht në kam bu shumë emra krenorë dhe risot dhe përshpresoj që edhe ju me si një ndërtan në të ardhmen me i tregu gjithë gotës qfar zona kemi. Tha Rita që nuk e keni prit në fakt që ka me qenë një sukses ka që madhë dhe një pëlqyshmëri ka që madhe njerëzve për këtë mashup. Që da të ishin komentet e para, për reagimi juj në komentet e para të njerëzve? Qoftë në rrugë, qoftë në rrjetët sociale, po besoj ju kanë shkrujtë, sepse tashmë kretë për kemi telefona ndorë edhe
fillimisht po po I shohim aty daljet e reja. E mira është që ka pas komente shumë të mira, normal ka edhe negative si çdo kont, jo e keni harruar shqipen jo ashtu. Po me kohën ja vërtetojmë që vetëm e kena bu për çef. Normalisht. Për çefin tonë nuk e harrojmë shqipen asnjëherë. Tash I kena rënë këto dhe nuk mundem të ndryshoj dhe më shku në Amerikë. Gjakov, bëco, suarek. Qish më ndru, qish më ndru këto. Asnjëherë. E mira është se ka komente pozitive. Faktikisht na shumë ma shopin, mrena 4 dite e patëm një problem teknik edhe u hek. U hek komplet për YouTube-ës, komplet. Edhe u dashte një 2 deri në 3 ditë deri të rikthehet prap në YouTube. E çaty mrena 4 ditëve e kena vret që njerëz po thojnë çka ndodhi, pse u hek. Qofse kena pas rasti me pa dikan të hongër bokës e me një market ose me një diçka kudo që jemi kon të hes, na kanë pyet pse, adin, pse edhe I tham që ka ndodhur një problem teknik. Vllall, lëshoni më shpejt mos dorzoj, lëshoni se aja hec prap. Edhe klikimet u gjithçka prej zero u fillu. Normal, ka hec shumë mirë ajo, po kuptohet e nali pak atë vrullin, po gjithsesi kur e lëshum prap e patat E kam bërë mirë. E si jeni, tregoni këtë pjesën si keni ditë me menaxhu, tash njerëzit unë thash, ka edhe të tjerë që si njofin, po ka edhe moshat të cilat, po them, kanë qasje ma tepër në përjetët sociale, dhe ju kam po edhe në YouTube, edhe në Instagram, coverat e gjithë qka. Qyshe keni menaxhu këtë pjesën, për shembull, me ju ndalë njerëzit në rrugë, me ju pyt diçka, apo mundeni me... Në fillim, me të rëgu drejt, nuk isha mësu hala me I din, sa edhe pandemi që ke, ishim shpinë në stopë dhe në ra, me njëherë për njerëzve thjesht, mu personalisht dhe Fidani, njësë Fidani mirët ma heret, mu personalisht mëra për një njerë thjesht në shpi, me dalë dhe me po njerës që po vinë me bu foto. Edhe njëherë me nëjësha, pra gimi parë ku në din, mësë po ndodhë I shka, ma se mu kujta, ka da si agenis me këtë në po njerës. Po, është shumë mirë, Së të mos fëmija e vogël, kur vim, pojmë foto me tërë në denja ma e mirë. Denja ma bukur, është prej fëmive, sa ta nuk din hile, nuk din shërë, vind për qafin, a bën një foto, nuk largohen, është një ndjenje mirë, po gjithë mund të të menajt me komën tokë, se gjithë jemi të njerës, njerës të zotit jemi krejt, me respektu, gjithë do konë që të vjenë të afrohet për një fotografi, ose një diçka të të mjajt një respekt prej zemrës, jo Sakt, edhe kjo mos me ndryshu ju, pëse ta njerë jeni në filimet e juja, po shpresoj me pas karierë sa ma gjatë ju, po këtë modestin edhe tjersin prej njerëzve me marrë me veti, ku dhe që shkoni edhe me sa do vite karierë. Kjo edhe nga bënd veçan që jena thjesht prej filimit edhe klipet I bojmë shumë thjeshta, nuk është që eksperimentojmë shumë asë me duke, asë me zo, asë me muzik, I kena shumë thjeshta, modestia ka njerë me në që është ma e mira në botë. E vërtet. Ju keni arrit për pak ko, me ju tregu gjithë publikut, gjithë shikuesve, atyre që ju kam pëlqy, që dini me këndu populore, dini me këndu balada, dini me këndu edhe turqisht, ua keni vërtetu këto, po keni pas edhe disa potpuri, për shembol, cilat munden njerëzit me I kliku, mandej balada, humbe, Kjo e potpurive ju përcakton paka shumë që me I njofë të rritën e Fidanin si kanktar më shumë të zhanërit populore, apo do të lëvizni me stilet muzikës? Ma shumë jena populore, tash normal, kena... Baza kryesore është populore, po edhe muzikën që ka bojmë gjatë vitit është ma modern, është ma për I një, faktikisht mundën me ngu edhe generatat e mdhaja, se nuk është diçka që ka nuk duhen me ngu, po baza kryesore është populore e përzinë e modern, jo Adhe shumë populore edhe shumë më moderne. Kena gjithë një mes që kena fillu me boqës gjondrë edhe po ka sukses. Më thëmë, unë e di që këtë verë pak ka pas mundësi për gjithë këngëtar, qofti vjetër, qofti rinë, shkenë që me mbajtë mbrëmje, ahingje, këtu eventet familjare që kryesisht muzika populore. Edhe pse tash edhe në për lokalet e natës po këndohet populore, më parë nuk ka qenë kështu shumë si... Si zakon? Këtë vetë me të kalzu drejt e kemi respektu ligjin e shtetit. A ju ka prej shumë plane? Për shkak të pandemis, po. Po, normal po. Kena pasë dhe... Jo vesh njëve, po gjdo njërit në botë mëj me cek. Jo vesh në Kosovë I ka prej shumë plane. I ka prej shumë plane, po na kemi respektu që të legja dhe nuk e kemi majt as edhe një datë të vetë me...
fatkeqësisht. Por që keni pas shumë planifikume, po besoj, e që ju në shty, ndoshta për vitin tjetër, për muajt e ardhshëm, kur do që të stabilizohemi. Fidan apo na këndan? Po. Më shprejt me t'lut? Ja, zgjen shprej. A të dërgatën si poshtë? Ja, Fidani, po ma lje që me bu na me shpiklase. Kësha pas që me knu diqka për grupeqarë. Shumë mirë, po. Se edhe familjarët i kam atje, edhe s'kan orë si vjetë, edhe nga kanë lonë keqë, edhe nuk porrihet, edhe... Nga kanë lonë keqë në gjithë mënyrë, valla. Në gjithë aspekt. Shumë mirë, bëngë, që një kongë për bashkatë e tartë shumë e qëllume. A tjetër. Më lodhi e tha, duke me nduar, si gjithë tjerët dua të roj. Biletën preva, për t'u larguar, në dhe të huaj, do të punoj. Aeroplani, sa largë ma qoj, val do të kthehem, jo se përë. Zemra më diqet, më do gjimali, për në lëntime që ta shikoj. Gurbe tjetë, ma shkatëroj. Gurbe tjetë, ma shkatëroj. Një ditë të këthehem, pra në nëstime, i përmaluar do të atakoj. Se më ka rritur me shumë mëndime, gurbe tjetër ma shkatëroj. Aeroplani, sa largë më qoj, val do të këthehem, jo se besoj. Zemra më diqet, më mori mali, për në lëntime që ta shikoj. Gurbe tjetër, ma shkatëroj. Gurbe tjetër, ma shkatëroj. Falem deri qëmë. Përkiti edhe për ty, Fidan, falem diret, po shpresoj që pas ka një tekst që po besoj shumë prej familjarve që kanë dikë jashtë, dika malën gjytash, por e thashe dhe në fillim të emisionit për të mirën e shëndetit gjithë se cilit, po shpresoj që kalion. Më thaj që komplet familjen, apo një shumit të ke... Kom vlajnë, e kom motrën, më t'kallë të drejtë edhe kur... Unë më të nove dhe te. Nuk e më nove heq, po kur dole aty më basë tekst dhe unë emocionova dhe unë edhe... Po i përshëndesim, përse veç jo në duke nga po, edhe familjarët e Fidanit, edhe të Rritës, po edhe gjithë diasporën tonë. I përshëndesim Gjakov. Edhe Gjakov, qiken e Gjakove, se keni rritë e keni bu rrush. Faleminderit. Fidan, po ta shon një tatu në dorë, po s'po muj me kuptu qka? Kjo tatu më t'kallzu drejt, kërë i kom shku printit shpi, i kom thonë që është për 2 javë, ose për 3 javë. Krejt e bujnë që to. Nuk e kom posë atë gudzim i kalzu drejten. Ato 2 javë u bënën si pandemija. E po që si nuk po hekët, këtu është do me thonë një krejt familjarëve të mi. E kom dosh me bo me një vend trupit kune nuk e shoh, nuk e di që e kom këtë tatu, vetëm kur më thoi njerët ose kur e shumë pas qyrë, është do me thonja krejt familjarëve të mi. Nuk është të kuptushme për njerët që shohin, po për mu po. I kom 7 shkronja me emër dhe mbi emër. 7 shkronja në ka shpak vend, bravo, bre. 7 shkronja në qëtu, krejt familjarëve të mi, të fillu prej shkronjës rë, gë, gë është mbi emëri, gashi. Pas një i kom krejt emërat e familjarëve. Kom dosh me bo me një do me thonja që nashta javlin, javlin për familje, javlin me bo gjithë shka.
kush ka tjetër me rë për pozëritës në familjen tënde? E kom babin, mamin dhe mesën. Mashallah, shumë rëja. Katër persona me shkronjën rë, matë veçantë. Shumë bukur. Rita, ke ndonjë tatutë? Jo. A i pëlqen apo? Jo, nuk është që i preferoj shumë, se vetëm kërë mendoj që nuk he këtë ma, thëmë jo, ma mirë nuk përrezikoj se sigur t'i bi pishmon, se jam ka gja njërë që i bi pishmon, kështut mi prej fjo, këtë se grejmë ose shka do. Për dyja, bënë edhe ti. Për dyja. Po, dhe më dhe nuk është se mendon ndoj herë. Se mendon ndoj herë, po. Oke, atë lasim pak për kongën e ju i të fundit, edhe ma ndej du me ju pyt pak edhe për diçka që keni parë lajmëru, diçka për shtatorin, po më shkruni në Instagram me disa fotografi, po njëherë pika të ndollemi, është e fundit, ka një muaj që e keni publiku, gogja shpesh kështu me kongë, ma shopi, dy muaj, ma ndej me njëherë mas një muje, nuk keni najtë në këtë pandemi, keni qenë shumë kreativ. Pika, faktikisht prej kongës humbe, në moment që e lëshumë kongën humbe, pandemija, erët pandemija dhe na i lidhë krejta punë të mundshme, mas kom nga sëmbe pauzum, po kam qep me përshëndet Qipsin që e ka punu këtë kong me shumë dashuni si ketë, si gjitha kong që ka i ka punuaj për mu, e falenderoj shumë, për mu është një njeri i madhë. Edhe mas pandemis pauzum pak përshkak se nuk e kena pas mundësi nësë në bërë me dollë, lima me gjiru klivë lo. Në kanë hupë rrugën që thujnë në borë. Qështë ja bëjshët me numrat letër një pëtimit, besoj që i keni post njëtë. Une, jo, e kom me të kalëzu drejtë, më kanë hupë para se mi i pandemija, më ka hupë edhe patentë shoferi, edhe letër një pëtimi, e kom post një fotokopje edhe në fotografi. Ka njëherë pak lujsha me dë numra se u doke me dalë për dë punë. E lujsha pak me numrat letër një pëtima, po që se si pështova mirë. Edhe... I ke respektu këtë regullat. Përvesht që saj. Ane, kjo të falet, se u kom për një qëllet mirë. Me të kaldu të rejtë e kom bo një herë, edhe ato për arsye familjare, se u dosh me i dërgu familjartë, dikon në ambullon, dikon me ble... Po, krejt arsyshme, unë po thëmë për qëllimet mira. Po, edhe ma shopin e realizum në kohët pandemis, pak kur që su stota realizum ma shopin, mas ne e bënëm këtë kongën e re pika, e cila u pëlqy, bëjmë e thonë jashtë zakonisht, shumë edhe shpet. U pëlqy shumë shpet, ka arë një vrullë shumë i madhë njerëzve, nërmal tash rezultati me ose pa realitet për shijet në YouTube. Fatë mirësisht, na e kemi me realitet, për një kur shumë shkurët për kapacitetin e shqiptarve njerëzve, ka hecë shumë mirë. Në YouTube kanë hecë shumë mirë, jashtë zakonisht dyat, edhe kjo kongë are pika, po pëlqysi dhe mos të fmit me pjesën e Ritës qau, isho njerës, isho fmine vogël, isho mesën tem, që a nuk din me full, për të pak të një qau e... I kam betë mendja, jo. I kam betë mendja dhe ka jetë shumë mirë. Klipi ku u gjirua? Të është një klip i bukur me pamit bukra, koha e mirë. Klipi u gjiru në Vlorë. Në Vlorë, gjiru, më ku shumë nëzitë. E një nëzitë. Se sa që po e përmendi Vlorë, më vjen ajo nëzitësia në kryjë që i kena përjetu gjatë videoklipit. A ishte e gjatë periuda dhe risa gjiru? Jo, mërna një dite e kena kryjë. Po, mërna dite se e kena përfundu. Normal nëzitë u konë shumë, po gjithësësi rezultati për vrejtë. Fund ka dojnë bukur edhe ato, krejtë ato mundime për shkojnë për të mirë. Po më përqenë se s'pa në kohën e kështu shumë, sepse qdo mund ja vlenë kur është rezultati i mirë. Këtë kongën e kanë punu dy djemë, janë dy shokë të mirë, shumë doshën, janë dy vlazën. Flow Music, është jetë mirë me Floriantin, edhe ata djemët e kanë punu me hak që thujmë na shqiptarët, e kanë bo matë mirën edhe falenderoj shumë edhe ata dy djemë që janë shumë talentumë. Për klipin, kush... Klipin u përkujdes Urban Grafik, është hera parë që punuaj me ta edhe jë mdoj ashtë zakonisht shumë i knaqën. E kanë punu shumë mirë. Ka njerë fjalla është e tepërt, është fjalla e tepërt i përshëndes shumë ata dy djemë Urban Grafik jenë shumë. Profesionistat, shkëllqyshëm, ju kanë përshtot në zdoj ide t'ju janë. Po më interesën kjo pjesa e këndimit të juj në studio, apo kur shkoni me njës një kong të rejo, ose me inqizu diqka, me dëgjun doj demo,
dhe vendosni për ndonjën në Kong. Qysh e keni, si me qenë se ju zonat ju përshtatër, mirë po jeni njerës të ndryshëm edhe ndo njëherë mundeni me pas mendime të ndryshme. Qoftë për një Kong, qoftë për një pjesë të tekstit, qoftë për një pjesë një vije melodike. Sa shpesh ndodh me s'po të mos marveshje, po me pas mendime të ndryshme dhe qysh ja bëni me gjithë formulen e bashkëpunimit, sepse është gjithmonë më të lash kur janë dy njerëz në një këngë, sesa veç një e ka veç një qef e ngon, mandej dy me u bë bashk pak të lash. Me të rëgu drejt nuk është që kena probleme dhe unë kështu që dit, qysh na nuk e kena asni, keç kuptim, na asni këngë shka i kena bu. I kena dane, e dim dytë shka dojmë edhe nuk him as këtë onë, as unë të kë. Në një pjesë të tekstit qovë se për shemull nuk më pëlqenë ose këti ose mu, ja ndryshojmë në i fjallë, së është që zdim ashtu hiqë mësë më shkrujt asë kërgjo, për në instant tjetër jo, nuk besoj që ka në e farë problemës këna. Fatë, zonat mi u përshtatë, po, mësë me posë, mësë marveshjet e zedhjet e kongëve. Jo, nuk ndodhë, normal e ngojmë demon bashkë, kongën e ngojmë bashkë, të qiftët është pak problem intonacioni, për shkak se femna e ka intonacionin më naltë, mashkulli pak ma poshtë, po gjithësësi përshtatëm, e ngojmë kongën, i veqojmë cilën pjesë i pëlqenë rritët, cilën pjesën pëlqenë mu, edhe një marveshë shumë të lehtë të mirë e zgjedhim bashkë. Këtë qiftet në kongë, apo dhe qiftet një të realet, ashtë të dim edhe të din edhe shikusit, a jeni veç qift në kongë, apo edhe në realitet? A din qysht ashtë me njës të bërë... Se kështu përshkojshë që konga, po mos marveshje ju... Shkojmë si qift në jetën private, shkojmë si qift në jetën profesionale në gjithë shka përshtatemi. Që kjo është e mira, kajtë më apetit. Onë e veqe du ftesën përdosëm. Ta shu e dini që është japoni. Edhe me ka s'pëju ngucim ati për. Sigur të ki ftesën. Okri. Ako me shku larkë, ta t'i vile qa me veshtë, buna gati për i tash. A ma shumë ju, ajtë se më tregën Rita, ose e marrë vesh Rita kur një, se femna t'ja njësin mu bu gati ma edhe. Ashtë në t'ju marrë përgjigja dhonë këto bashkjena. Ani, e bujna pytjen ma shpesht e vidoni. Thatë për pës pika-pika, unë thashtë se do t'ju pësë edhe për shtatorin. Keni publiku disa fotografi ju të dy edhe i keni zhupa kurishtë në njerëzve. Që ka njësë me mëndu që posjetën edhe një kongë tjetër treja, është të vërtet? Po, është shumë e vërtet kja, na të prit vetë gjëjmit ekipit kongave që ka përfundu, vetëm jena të dash më koordinu me ko, janë i zgjërimeve mi gjithë vendet, lokacionet e duhura, edhe takë që më shpote. Pas një kongë e mirë. Pas një kongë e mirë. Pas kongë ritmika edhe kja. Po besë që ka më pëlqy. Kush e ka punu, apo bashkëpunëtor të njëjti? E kanë punu bashkëpunëtor të njëjti, janë këta djemë të Gjilanit që përmena Flow Music, që ti përshëndes, e kanë punu mirë. Tekstin kush e ka, edhe ata? Komplet e kanë bo ata dy djemë, mës të harrojnë. Po që ka flea, qëfar teme e ka? E ka temën e njëtë si pika-pika. E ka temën e njëtë... Me na fak. Me na fak. Po mëne që kam i pëlqy njerëzve, sidomos qifteve kam i pëlqy shumë. Është një kongë e mirë cilin e ka propozu producenti Jon Florini, Florin Arboni cilin e përshëndes shumë. është një kongë e mirë. Mu më pëlqenë, rritë që ka pëlqyë, në shalla pëlqetë. Po shpresojmë që edhe njëve shikuzve kome na pëlqyë, ashtu si kongë dhe rritash që i keni silë. Do të këndoni, apo do të publikoni kongë ndomas, apo veç bashkë, gjatë gjithë kohës? Jo, nuk kena, në fakt, tash kena pas në publiku veç e veç, po në ardhë ki projekt kështut. Nuk përdojnë ma... Në më dhe nuk është që keni kështot me plane. Jo, jo. Dojmë edhe vetë kështot, po në ka artë për producentit apet bashkë, edhe nuk e refuzumë se është kongë shumë e bukër. Mas kësaj të akqyrim, në mundë me thonë apet jo veç, po në vjeni kongë tjetër bashkë edhe duhet apet me marrë. Po e reni spontanit. Po e reni spontanit. Veç ose kongë atash. Valla Fidan, ty s'përta që t'ke mirë me kënu vetë ashtë tjetë. Keni spontane këto edhe kudo që e ndini vetën ma rehat si bashkë, si ndomas, për besoj që... Nuk planet nuk më hecen asë njëherë, përshëta nuk bërë asë njëherë plane, kështë që ma mirë spontanisht pilonë të sanë dhe letë prijetën vetë. Gjithmonë është ma bukur. Gjithmonë. Gjithmonë është ajo ma bukra. Për pos punëve që po e shë vazhdimisht edhe keni punu, edhe po vazhdoni me punu, vera, një farë... Vere, ju e këndshme për asë njërin prej nesh, ka pjesa edhe punës, edhe pushimeve, a patët ju mundësi me bu nëjë pushim, a shkoni edhe pushime bashkë? Pushime jo. Pushime jo. Së keni bu këtë verë? Jo. Edhe në lorë që i në konë, ma bëjke
O që bro, uin hajde të shkojmë për të. Kom po të duke në sy, valla, së të më hinë të, së për ty. Da, dhe shmi se kina punë, hajde. Desht me ikë në shpe. Po, apo planifikoni diçka, apo nuk konë në planin? Jo, kina shumë punë për para, ta këqyrë. Edhe kjo nështë arjetë, vetë. So, mirë, këtë spontanisht të pas këni. Qësh po ja bëni me qenë se Rita në Gjakov, Fidanin në Suharek, studion ku e keni që pëpunoni vazhdimisht? Është e komu një studion në Suharek, e ka dhe shoku jem visare që një përshëndet shumë e ka studion në Gjilan, e shkujmë edhe këj vjen të onë, edhe unë shkoj të këj, punojmë bashkë. Normal, unë do në me shku me marë Ritën se kjo s'po vjen vetë. Normal, se me arë qika vetë pa shku me marë. Edhe, mas ne pizgjidhim që të punëtë. E kem një distancë 40 minutë që prej Gjakovës, po... Kur zjo heq, 40 minuta? Kur e din që po shkon me marë Ritën, shkurtohen minutat, Fidan. Po, e do të mendit, qëta është ka kështë të mëndua, thati. Po të kurthejt e kjo pjesë. Po, mislim se, na, se cili prej vendeve të ndryshme prej ka jemi, na dalojnë disa karakteristika qoftë në të shprejhon, qoftë në vyrtyte që i kena, dhe me thonë, rajoni duka gjinit cilësohet me diçka, zona tjetër me diçka, ndi Gjakova, dhe pse Rita nuk brejhet shumë prej nuk i karë rëhat e Gjakovës shumë. Në jetës 5 vjetë në Prishtinë, kur kom shku në fillim, kanë kesh me muaj, vetë ma bëjshim, e Gjakovës ko këti. Tani të ndru me kohën, ne? Vetë mu ka ndru, të nëjtë me shëqni normal të Prishtinës. Sorekës. Cila është nëjë fjallë, Fidan, që nështë ta në fillim kur jeni njëftu tuka qeshme me fjallë që e përdore në Gjakova, për mënyra që shetë të Rita? Peshqiri të dojnë poshta malë. Poshta malë? Më ka kesh shumë, sa qëfse ka lypë diqka për shumëll me një restorant, a bëni poshta malë, a din qëfse u ka dherë një koha kollës një diqka, nuk e këmë diqka poshta malë, poshta malë. Jo, sërë që nështë asë të kam kujtojt, po jo, sërë që i këmë pas në i parë. Apo dush me ongëra me pidi shka, për posto që i kanë. Jo, sërë që ka folë asë njëherë, sërë që këmë Prishtinë, ka folë ma shumë rë, po të nëjtë me mu e ka marrë një rë, ma të madhe. Po për ndryshe nuk e këni pas të loshë me pjesën e. Jo, jo. Po në të shqipin atë po. Po shta malë dhe unë për hetë parë, po e një, po për besë. Jumë shku shpeshë dhe kom edhe me Gjakovës, po së më paskaromi mi dëgju ma herët që tjallë. Po shta malë. Instagrami, rjetet sociale në përgjithsi, po janë te për shumë të shfrytëzueshme dhe janë vënë një platform e veçantë e medias edhe që artistët po e shfrytëzojnë për të promovu vetën e tyre, qoftë muzikalisht, qoftë çfarë do talenti që po kanë, mundësia e parë po ju jepet në rjetet sociale. Sa i rini gati, a i keni ndo një form të marketingu të cilën jeni ose e përcjellni, ndoma, si keni Instagramat, si keni bashkë alohat? Jo, jo. S'pi bëni bashkë, Rita. Fidan. Kifull. Jo, kifull. A të qysh, tashtë, bëtësë, mësë, jo, që fëse dojmë i bo bashkë, i bojmë, s'ka pikë problemi, mi eftër me thërë Rita i bojmë bashkë edhe bojmë. A Instagram është? Mune përshë më pëngonë, mi bo bashkë, po bojmë kongë bashkë e Instagram. Së është nëjë farë ndryshimi, se di. Kishëm kënë është aqifte, kështu të që po bohën tash, që po të regojnë për jetën e vetë, për na jena muzikanta, ma mirë nështë është mi pas veç e veç. Mi pas ndome, dhe me të regu ma shumë prej muzikës. Oke, më përdu më ju falinderu shumë që erdhe të sonte, edhe që ishet kaq të lirë në muhabet, për shpresoj që keni kalu mirë, keni pas intervistën e parë live, vishalla ju kom jep po më në hajrit edhe ju shkon bërë. Po, normalisht që nuk doj me ju të shu, pa ju dëgju bashkë. Qashtë të që shkem t'i full bashkë. Parëmdejt shumë prej tjena, ke bo shumë pjeshtë dhe shumë bukër këtë natë. Parëmdejt shumë që na keni jepë mundësin më kalëzu vetën tonë të jo. Ishala të akumë shumë a shpesh. Për të mira, ishala. Për të mira, ishala. Fidan? E të seki edhe Rita, mu më vje mirë që personalisht të blerona ose të radio televizionin së të një nuk një mosh mësafiri ose karriera artistit ose fama ose qka do koft vjen mirë që i jep një mundësi qdo talentit ri me shprej talentin e vetë me pas mundësin më afirmu të njerës të publiku neve në mbetët vetëm me ju falenderu
shumë. Inshallah shihemi herë tjera. Na njohim veç talent edhe veç njerëz të mirë, qashtu që jeni edhe ju të dy, kështu që ne keni derën hapun gjithmonë, bile Rita të regoj edhe për pjesëmarrjet e saj në Polifest, produktet një stenishtë që në ka rritë Rita me shpinë tonë, kështu që do të keni derën hapur gjithmonë. Falem derit shumë për juve. A e transmetojmë kongën, derisa ju zbrit një poshtë e bueni gati për këto, ta dëgjojmë pika dhe kthehemi në studio, ku këndojnë bashk Fidani dhe Rita. Papare, dashurin ma fale, me pare papare.